Përshëndetje miq. Ritakim ky i radhës të dielën ora 20. Emisioni Glamour sjell gjithmonë të ftuar të ndryshëm. Edhe sot un kam menduar që të sjellim një roman për gjithë ju, po dhe autoren e këtij romani e kam në studio. Është kjo Mirela Daci Hambari. Mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Nga jeta e një gruaje. Roman ky i cili ka dalë së shpejti apo jo? Po, nga jeta e një gruaje është një roman që ka dalë u bë promovimi, domethënë para 2 muajve, edhe me njëherë u bë promovimi, mbas botimit të librit u bë promovimi, edhe një roman që mendoj si secili duhet ta lexoj sepse është prit shumë mirë nga leksuesi. Mirela, ma thuaj pak historikun e këtij romani, sepse është interesant. Unë gjatë kohës para se të futemi në studio e kemi diskutuar dhe sigurisht që më ka zgjuar shumë kureshtje. Po, është një histori dashurie. Romani në thelb është një histori dashurie, por jo vetëm, sepse ka tre storie të ndryshme që lidhen me këtë pjesën kryesore. Është historia e Almës, që edhe përkon me titullin e romanit, nga jeta e një gruaje. Alma kalon në për disa faza, do me thënë nga faza kur është vajzë, pas taj gradualisht bëhet grua, do me thënë është ajo pjesa jetës së Almës. Pas taj ka edhe dy storje të tjera që lidhen me këtë storjen e Almës. Është historia e Sashës dhe Besimit, që janë dy shokë, njëri maqedonas dhe tjetri shqiptar, që tregon atë dallimet tona kulturore që i kemi edhe miqësitë tona. Pastaj është historia e Farijes, e cila është lafazania e romanit, përshkruhet ashtu, është një grua që merret shumë me thashë theme, edhe tregon atë forcën e paragjykimeve dhe sa të mëdhaja jemi ne, ja, sa të mëdhaja janë paragjykimet në shoqërinë tonë dhe sa të ecshëm janë disa njerëz tek ne për të paragjykuar. Kjo është me pak fjalë historia e romanit, po ka edhe shumë gjëra të tjera të bukura që duam t'jalem lexuesit. Po, patjetër, po. Mirela, jo rastësisht e gjendur në penën e shkruarjes së këtij romani, sepse ti me kohë shkruan poezi, shkruan gjëra të ndryshme, me lexon mjaft, por shkëputja jote me lapsin, me të shkruarit, ka qenë për një periudhë të gjatë, pasi që në momentin e bërë nën dhe ke dashur plotësisht t'ia kushtosh jetën tënde djalit tënd. Po, Djelza, unë kam shkruar që e vogël, kam shkruar shumë, kam shkruar poezi, kam shkruar tregime, po nuk që e vogël nuk mundesha normalisht të shkruaj roman, se romani normalisht do një bagazh më të madh, edhe do një njohuri shumë më të madhe, sepse është përgjegjësi e madhe të shkruar, sepse kur e lexon një 15 vjeçar, një 16 vjeçar, një 17 vjeçar, merr mësime aty dhe ti duhet të jesh shumë më e aftë që të japësh mësime të sakta për jetën. Un kam shkruar që e vogël dhe kam qenë antare e klubit Art Club në qytetin e Dibrës, po kam bën një pauzë shumë të gjatë, siç the edhe ti, sepse u bëra nënë dhe kisha dëshirë të përkushtohem timbiri. Ai ka qenë roli kryesor, dashuria ime më e madhe është edhe është inspirimi im për gjithçka që bëj, kam thënë edhe në fillim të librit, domethënë edhe libri i dedikohet djalit tim. Por edhe dashuria për shkrimin ka qenë shumë e madhe. Edhe nuk mundesha të heq dorë nga asnjëra nga këto dashuri. Edhe tash kësaj dashurisë të ditë për shkrimin i erdhi koha, sepse djali është rritur më tani, edhe e fillova edhe mora ta shkruaj romanin. Romani Djellza, mendon që është koha pikërisht tani e pjekjes tënde për të shkruar këtë roman? Pikërisht këtë kam dashur të them. Edhe unë tash e kam 40 vjetorin edhe nuk doja të shkruaja për para se të mbush 40 vjet. Nuk e di, kisha lexuar një shkrimtare, nuk më kujtohet emrija, si tani nuk më kujtohet emrija sa e shkrimtaret, edhe që thoshte për të shkruar një roman dhe për të shkruar diçka që ka vlerë, që i mbijeton kohës, që nuk hudhet ashtu si e pa vlerë, duhet që shkrimtari të ketë të paktën 40 vjet sepse e njeh jetën. Do shta kjo është në thënje që mua më kështë mbetur në mendje nga jo shkrimtare, në më duket diçka Rene Brown, nuk më kujtohet mirë emri asë. Edhe e nisa romanin, e kam nisur para 3 viteve, po botimin e desha ta bëj kur të jem pak më i pjekur, sepse gjithmonë ka sende për të rregulluar, gjithmonë ka sende që duhet përmirësuar, edhe gjithmonë sa herë që e shoh vetë, këtu ta kisha bërë kështu ndryshe. Do të thënë, është shumë përgjegjësi e madhe të shkruash, edhe do shumë guxim, shumë kurajë, po edhe do që ta njohësh jetën, sepse në fund të fundit çdo roman jep edhe nga një mesazh për jetë. Sigurisht, sigurisht po. Mirela, ma thuaj pak takimin me shoqen tënde, ku ti e shkëpute këtë rrëfim me dyreshta dhe pastaj e bëre e sollën në roman. Takimi ka qenë ashtu shumë rastësisht. Një shoqja ime kishte dëgjuar një histori që i kishte ndodhur një kushërirës të saj, edhe erdhi në zyrën time ashtu si jemi ne tani, kështu të pim kafe, edhe më tha, ej, tha të tregoj, ja kështu tha i ka ndodhur filanes. Edhe ma tregoj me 2-3 rjeshta atë historinë që është edhe thelbi atë romani. Edhe mua më duk historia, wow.
Edhe në atë moment më lindi kështu si thonë ajo lamba që themi neve, edhe thash një ditë, unë nuk do t'ua tregoj të gjithë njerëzve këtë histori, pavarësisht se ishte shumë e bukur si histori, po do ta mbajmë. Një ditë ndoshta edhe mund ta shkruaj. Edhe nuk ja kam treguar shumë njerëzve këtë histori, se zakonisht e kur bisedoj me shoqet, ja tregojsh njëra të tregon diçka, ja tregojsh një shoqe tjetër, po këtë histori e kam mbajtur të fshehtë, edhe mendova se mund ta shkruaja. Po atëherë, do të thënë para 4 viteve kur e kam dëgjuar këtë histori, nuk e mendoja se mund ta shkruaja tani. Do të thënë mendoja ndoshta në një kohë, ndoshta kur të pensionohem, por ja që disa gjëra janë të shkruara të ndodhin më përpara edhe ja ndodhin. Po, kryesisht të gjitha emrat këtu, rolet në fakt, janë imagjinata, po jo? Janë të imagjinuara, sepse kur e dëgjova këtë historinë që ma tregoja ajo shoqja, u mendova gjatë. A mund ta shkruaj, a s'mund ta shkruaj. Sepse nuk e dija nëse është e drejtë të shkruaj për dashurinë e të tjerëve. Ka njerëz që nuk kanë qejf dashuria e tyre të del kështu në sipërfaqe. Edhe unë e mendoja, a mund ta shkruaj atë histori ashtu, a s'mund ta shkruaj. Edhe kështu që fillova ta ndryshoj pak atë histori. Nuk është komplet historia origjinale, pavarësisht se një pjesë mund të jetë, ka mbetur një pjesë, po unë e bëna një dashuri tjetër fiktive. Futa elemente të mia personale, elemente të shoqeve të mia që u kishin ndodhur, disa raste që i kisha dëgjuar edhe nga njerëz të tjerë, edhe krijova kështu një histori të re, edhe fiktive. Kështu që personazhet janë krejt të imagjinuar. Nëse dikush mund të çejë ndonjë gjashmëri, është thjesht e rastësishme dhe nuk është se kam shkruar personalisht për dikë. Domethënë është gjithçka e imagjinuar. Po, Mirela, më thuaj pak në momentin e recenzentit, si e përzgjodhe? Recenzentin e kam përzgjedhur edhe nuk gabova. E kam dëgjuar atë recenzenten që ka qenë dhe ka thënë vetëm dy fjali. Mori Ijati është poet, Ijati është recenzentes, quhet Luana Basha, ta zbulojmë, edhe është Alit Basha, që është edhe poet, është edhe një ndër themeluesit e art klubit që e përmenda në fillim në qytetin e Dibrës, edhe e kisha dëgjuar këtë Luanën që mori një çmim për të Ijatin, edhe mori një çmim për të Ijatin dhe doli aty dhe tha vetëm dy fjalë. Aq shumë më pëlqitën ato dy fjalë që i tha, ishin aq shumë të vogla, aq shumë të sakta dhe aq shumë të bukura, që edhe e kisha menduar që nëse një ditë do del romanim, se nuk e dija mund ta përfundoj, ti e nisish diçka, po asnjëri nuk i dihet. Tash vetëm se Luana do ta marr recenzente, edhe recenzura ka qenë aq e bukur, ka qenë edhe në Zgjohum edhe me ne në emisionin Zgjohum edhe dhe nuk e kanë shkëputur fare sepse ka qenë diçka shumë e bukur. Është një recenzur shumë e mirë, edhe unë mendoj se të tilla duhet të jenë recenzurat, edhe të ngrihet niveli i recenzurave që bëjnë romane, po edhe gjithashtu edhe niveli i shkrimeve. Po, në momentin që ke bërë promovimin e këtij libri, ke ftuar miq, ke ftuar gjithë ata të cilët e duan librin, e lexojnë, e shkruajnë në forma të ndryshme. Po, momenti kur ke takuar njerëz të cilët e kanë lexuar, si ka qenë përshtypja e tyre? Është një kënaqësi diellca kur të lajmërohen njerëzit qoftë në telefon, qoftë në Messenger, qoftë në të gjitha këto rrjetet sociale dhe të thonë Mirela, romani i mrekullueshëm. Kjo për një shkrimtar, për një autor të flasim kështu do të thotë shumë, sepse të vlerësohet puna, sepse për të shkruar një roman duhet shumë mund. Njerëzit mendojnë se romani është shkruar, e ke nisur, e ke përfunduar, e ke shkruar romani, është shkruar njërë një faqe, pastaj është prishur, kush e di sa faqe janë kanë qenë, si nuk kanë qenë të mira, edhe janë larguar, pastaj prishen drejt, si themi ne, romanet bëhen prishen drejt, nuk është se bëhen shumë kollaj, edhe kur të vjen ajo puna e lexuesit dhe të thonë Mirela, romani shumë i bukur, më pëlqeu shumë, është një kënaqësi shumë e madhe. Mendoj se është thjesht ajo që ke dashur të arrish me qëllimi i çdo romani është që të kënaqet lexuesi, të ketë edhe po gjithashtu edhe të merr një mesazh, sepse romani është nisur me qëllimin më të mirë. Asnjë gjë, asnjë njerëz që shkruan, asnjë shkrimtar të themi kështu, ku shkruan për gjëra të bukura, ku shkruan për gjëra të vlera dhe kur don që një libër të mbijeton kohës, nuk shkruan as për para, as për famë. Krijojnë gjërat e bukura, krijojnë gjërat e vërteta, shkruajnë për dashurinë, edhe romani është shkruar për dashurinë, po është shkruar edhe për dashurinë për njeriu. Në momentin kur unë po shfletoja këtu pash një moment ditari, të cilën ti e ke shkëputur atë nga është një ditari vogël që është futur aty për në të nga të reguar, është ditari i Almës, i personajit kryesor të romanit, dhe është futur aty për të nga të reguar se sa ndryshe në shojnë të tjerët dhe sa ndryshe ndjemi ne realisht brenda. Kjo është qëllimi aty ditari, është një ditar shumë i vogël dhe të reguar ato ndjenjat e Almës në një moment të caktuar. Edhe kishte qëllimi aty ditari, ditari është
thjesht imagjinuar, ka elemente nga ditarima aty kanë futur, po përgjithsisht është imagjinuar. Po, mund të lexojmë diçka nga shkëputja e ditarit? Patjetër, libri është i jot, i lexo çfarë të duash. Po, edhe momentin që shoh disa shkëputje të cilat ti ke bërë, në janar nuk e shkruar fare, shkurtin pastaj e ke marrë me data të caktuara, inspirimi ka humbur, ka ardhur? Jo, po, ashtu është, unë për vete shkruaj edhe për vete ditar. Edhe nuk është se je shumë e rregullt ja të shkruarit të ditarit. Ka momente kur shkruan, kur ke inspirim, shkruan gjëra shumë originale dhe shumë të bukura. Por ka momente kur ndonjëherë shkruan edhe thjesht për ta mbushur kohën, për të zbrazur ato ndjenjat. Edhe nuk shkruhet çdo ditë ditari, unë vete kam mbaj ditar, domethënë se më ndihmon shumë ajo pjesa e ditarit edhe për emocionet e mia dhe për atë inteligjencën emocionale si themi neve. Po ditari nuk mund të shkruhet çdo ditë, kështu që e kam lënë edhe Alma në atë moment e humbur një muaj inspirimi, kështu që i vjen prapa pastaj. E lexojmë dy shkurt. Mirëmëngjes. Po ja nis të shkruaj përsëri. Pas një kohe të gjatë, shumë të gjatë, janari më iku pa shkruar as edhe një resht. Tani si kur më është dëpsuar dora dhe si kur po më dhem, kur po shkruaj. Jam më mirë tani, nuk të ndjej më mungesën. Është e vërtet që akoma të mendoj, por nuk të ndjej më mungesën. Dua të qetësoj veten dhe të mos mendoj më për atë dreq histori. Nuk dua të mendoj më as për ty, por është diçka e pavullnetshme. Jam shumë mirë me shëndet dhe më vjen mirë që kam shkruar kaq pak në ditarin tim, por nuk ka gjë. Tani dua t'i marr gjërat më shtruar, pak shkollë, pak shtëpi dhe pak dalje me miqt. Dhe jo shumë shkollë, shumë shtëpi dhe shumë dalje me miqt. Fjalën shumë do t'a zëvendësoj me pak, dhe nëse një ditë do të arrij të bëhem plak 100 vjeçe, do doja të them se i kam jetuar mirë 100 vite të jetës sime. Nuk dua të mbëhem rob i punës, por nuk dua të jem as përtace. Sinqerisht më vjen keq për kohën që kam humbur, duke i lexuar ato librat e këqinj. Nuk e dija se kishte edhe libra jo të mirë dhe diturit e dëmshme. Mendoja se çdo gjë që e lexon njeriu është e mirë, por nuk kishte qenë ashtu. O Zot, na mbroj nga librat e dëmshëm. Komshin po flasin përsëri keq për mua. Unë nuk di dhe nuk kam çfarë të bëj. Po, jam mbështetur tek Zoti dhe po lutem. Asgjë që mund të bëj njeriu nuk është më e mirë se lutja. Po kjo nuk do të thotë se njeriu nuk duhet të përpiqet. Ika, dikush po më thret, më duhet ta lë me kaq për sot. Mjaft më filozofove. Bukur. Bukur, edhe mua më pëlqen ditari, është çdo faqe mendoj se është e bukur, edhe përshkruajnë ndjenjat e një gruaje, edhe e kam bërë ditarin po thuaj se në çdo faqe të bukur, sepse gratë çdo herë kur rofejnë me emocion, nga brenda, nga zemra, edhe ditari në atë mënyrë është ditari i një gruaje dhe duhet të ketë shumë zemër edhe shumë emocion në atë ditar. Dhe kështu që mendoj se çdo faqe është e mirë, janë ato mendimet e Almës, një moment i vështirë i Almës, do të thënë ndahet nga i dashuria e jetës së saj dhe tash fillon ta merr pak veten, aty e ke hapur ti dhe aty e gjetë. Aty e gjetë, po, moment mjaft interesant. Alma, personazhi kryesor. Personazhi kryesor, po, Mirela. Çdo ditë jo që nuk dëgjon në histori të ndryshme. Ose rëfime nga shoqet e tua, kolegët e punës, familjarët, nga yt shoq, nga biri yt, momentet të cilat ty të bëjnë për vete, ndoshta për të shkruar diçka. Pse kjo histori të bëri për vete? Po, ne dëgjojmë shumë histori, si the edhe ti, shumë bukur e the, nga miq, nga dashamir, nga të afërm, nga shoqe, po aty që shkruan, do me thënë, ka pesh për një shka që të impresionon ti. Edhe të kam bajtu për 4 vite me ratë dërisa ka dalë romani. 3 vite e gjysëm, 4 vite dërisa doli në dritë, më kam bajtur, sepse e dashurova atë histori. Ishte aqe bukur, aqe interesante, edhe më pëlqente sepse kishte edhe elementet të vërteta. Edhe e kam dërshuar, pavarësirë se e kam dërshuar, thelbi kam beti vërtet, sepse unë, kur nisa të shkruaj, doja të shkruaja për gjërat të vërteta. Edhe shumë nuk më pëlqen kur ka njerëz që shkruajnë për gjëra shumë imagjinative, për gjëra që nuk do të ndodhin asnjë realisht. Unë e kisha një qëllim, të shkruaj për gjërat e vërteta. Dhe historia ishte edhe e bukur, edhe e vërtet. Është e vërtet se ka shumë sende që na impresionojnë. Edhe prandaj është shumë shkrimtare kanë atë, është quhet ajo monkey mind, që kërcen mendja nga një histori dhe thua, "Oh, edhe kjo histori e bukur, ta shkruaj një roman tjetër me këtë histori." Po duhet të mbahesh të përkushtohesh kjo histori që e ke nisur. Unë që është e vërteta duha ta zbuloj këtu sonte,
sepse përpara se ta nis këtë roman kisha nisur një roman tjetër. Edhe për gjysëm. E lash për gjysëm. Jo, nuk e kam fshirë, se dhe ai është i bukur, mm-hmm. po u kapa mbas kësaj historie, se më impresionoi më shumë se sa historia e parë, edhe rastësisht asnjëherë nuk i dihet diellza. Nisish diçka, un kam nisur edhe shumë sende qera, por nuk i kam përfunduar. Mm-hmm. Po ndoshta një ditë do t'i përfundoj kur të vjen rradha, asnjëherë nuk i dihet. Nisish diçka, përfundosh diçka. Kur e nisish, nuk e ke shumë komplet idenë se si do të dali. Po kur e ke një histori pastaj, edhe mendoj un kur e nisa, nuk e kisha atë ide se do të del kështu, po ka dalë më i mirë se sa e mendoja, edhe më vjen mirë për këtë. Po. Un më la shumë përshtypje raporti yt që ti ke me yt shoq dhe në momentin që ai ka lexuar librin tënd, e ke gjetur disa herë duke qarë. Po, po kjo është shumë e vërtetë, e kam shkruar edhe në parathënie. E mori, unë kur e shkruajta librin, e të tregova, se tregova edhe shikuesve, se thelbi kryesor është ajo, thashë themi që ajo biseda që e bëra me atë shoqen, edhe e nisa vetëm këtë storjen e Almës, edhe e shkruajta në një moment, pishkrimi e shkruajta. E shkruajta shumë shpejt. E dija se po ta lë për gjysmë do të më humbte historia, do të më humbte inspirimi dhe do ta lija ashtu siç kam lënë shumë gjëra tjera. Edhe e nisa e shkruajta një javë ashtu, vetëm kam shkruar, as nuk haja, as nuk pija, mora pushim një ditë redit prej pune, e thashë ta shkruaj historinë se më pëlqen historia, dua të krijoj diçka. Është do të jetë asnjë pushtë pije, asnjë pushtë pije, jo vetëm para kompjuterit shkruaj. Edhe i shikoja ndonjëra të turin të varur të burit, të bashkëshortit edhe të Edonit, po janë kështu të mirëkuptueshëm edhe bëja sikur si shoh ashtu. Edhe e shkruaj ta historinë, edhe sa e përfundova, ja lexoj tim shoq, i them, ti je lexuesi im i parë, lexoje këtë histori. Edhe historia kishte dalë 50-60 faqe dhe nuk e dija, nuk mund të quhesh te roman, ndoshta në një formë novele, po e shkruajta, aq mundesha aq e shkruajta. E lexoj atë historinë, tha, historia ta më pëlqen, është histori e bukur, po tha, romanet përgjithsisht ta kanë edhe një dukuri shoqërore, tregojnë edhe një rigjim shoqëror, tregojnë edhe diçka, një pjesë politike, kanë edhe sende tjera, nuk është vetëm ky roman, tha, shkruaj këput dashurie dhe nuk më duket as e ke bërë që. Edhe mora si të mirë qenë atë, do me thënë ato kritikat nga njerëzit e afër, janë kritikat më të mirë filta, sepse ta thonë në sy, edhe kur e ke bë mirë, edhe kur e ke bë keq. Edhe nisa unë, tha mos e prek historinë, dhe po tha mundohu, tha lexoj edhe një herë, rilexoj ato romanet e Kadaresta, shife pakat për pjesën e regjimit, pjesën shoqërore, pjesën politike, futa edhe elementet të tjera. Edhe bëra pikërisht e ndoqja këshillën e ati, i rilexova të gjithë romanet e Kadaresta që i kisha në shtëpi, edhe përderisa romani ishte shkruar për Keneve, është bëhet fjalë për dashurinë e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, domethënë unë nuk mund të shkruaj për ngjarjen në Francë sepse nuk i njoh, unë i shkruaj për ngjarjet që i njohin. Edhe fillova të lexoj politikën ditore. Fillova ta bëja atë pjesën politike të romanit, se romani ka edhe një pjesë politike, që nuk e tham për shikuesit. Edhe fillova të lexoj politikën ditore. Unë nuk kam lexuar shumë politikë, po më duheshte tash i fillova ta lexoj. Edhe pastaj dëgjova edhe një histori tjetër, është kjo historia e Farijes, pak e ndryshova, pak pastaj pashe edhe dikush tjetër më tha edhe për një histori, më tregoi një histori të një vajze që kishte ikur në Siri, edhe e kapa, thash kjo është një ngjarje që ka ndodhur Keneve, mund ta fusë edhe këtë në roman, edhe u bë kjo pjesa tjetër që gjithashtu është shumë e bukur. Unë përgjithsisht i kushtohem dashurisë së Almës, por romani ka tre histori, edhe ato historiet fillojnë edhe përfundojnë, pavarësisht se më shumë jepet zë pozicionit të gruas shqiptare, sepse romani nga jeta një gruaje tregon edhe atë pozitën e gruas shqiptare, edhe është një roman që jep një thirrje për zën, kërkon një zgjim të gruas, jo të rinë atë mënyrë se si qëndron Alma, pavarësisht se romani nuk e ka lexuar të gjithë shikuesit. Por edhe të gjithë këto historie të tjera fillojnë edhe përfundojnë, janë histori edhe ato. Edhe historia e Farijes, që është lafazania më e madhe e romanit, edhe historia e asaj fillon edhe përfundon, pavarësisht se nuk ka ndonjë fund shumë të bukur, po kjo është realiteti dhe ne duhet të pajtohemi, po edhe historia e Sashës dhe Besimit fillon edhe përfundon. Kështu që janë tre histori të ngërthyera, të lidhura njëra me tjetrën, të gërshetuara njëra me tjetrën, që japin një finale të bukur, mendoj. Bukur. Këtë libër, sepse ka disa edhe nga rolet futur aty, Maqedonas apo jo? Është një personazh Maqedonas, është Sasho dhe Besimi, janë dy shokë, edhe tregon ato dallimet tona kulturore, mënyrën se si mendon Sasho, mënyrën se si mendon Besimi për të njëjtën gjë. Është një diçka ndodhen, diçka politike, një protestë ndoshta,
edhe aty edhe fillon ajo historia e tyre edhe tregon atë mënyrën se sa ndryshe e shef Sasho protestën dhe sa ndryshe e shef Besimi protestën. Nuk ka diçka, gjithçka është shumë e balansuar, vetëm tregon mënyrën se sa ndryshe mendojmë për gjithçka. Po. Është thelbi i asaj pjese të këtij romanit jepet se e njëjta gjë mund të shihet nga këndvështrime të ndryshme dhe të dy palët të kenë të drejtë aty. Domethënë kjo ishte thelbi. Po, e ke menduar ta përkthesh? Ndoshta në një ditë, tash është shumë shpejt, ndoshta edhe mund ta përkthej. Ndoshta për hatër të këtij personazhi që ta lexojnë dhe. Po ndoshta edhe mund të përkthehet, mendoj se romani është i mirë, nëse ka ndonjë jehon është shumë të mirë, ka filluar të ketë një jehon shumë të mirë dhe më pëlqen, por nëse vazhdon rritet jehona, ndoshta e ka menduar të del edhe nga trojet e Maqedonisë, ndoshta në Kosovë, ndoshta në Shqipëri. Pse desha të pyes ku mund ta gjejnë këtë? Romani për momentin ndodhet në librarin Koka, në Shkupveri, që është edhe në librarin Nobel në Tetovë. Këto janë dy librari ku e kam çuar, kam dërmend ta çoj edhe në për qytete tjera, ndoshta në një të ardhme kam qejf ndoshta ta promovoj edhe në Tiranë, pse jo edhe në Prishtinë, po. Po të shohim se nëse ka kritika shumë të mira nga lexuesit, edhe nga recenzentët që i kam pasur, që ka qenë do ta përmend edhe atë, po mos e harroj, ka pasur kritika shumë të mira edhe e shoh që lexuesve u pëlqen. Unë, kur e shkruaja romanin, doja të bëj diçka të bukur, të vlefshme, po edhe që nuk ka shumë faqe, sepse shumë lexues mërzitej nga shumë faqe, edhe të krijova diçka. Romani, pavarësisht se është i vogël, ka shumë ngjarje. Janë ashtu ngjarje një nga një dhe të lënë të bën shumë kurioz. Ka shumë ritëm, ka, edhe të gjithë e kanë pëlqyer. Edhe tashi e kanë kësaj jave, nuk e di a keni informacion, nëpër qytetet ka një klub i librit, është e ka marrë i qytetit të Dipres, edhe kanë pasur shumë jehon të mirë, lexojnë e kanë çdo muaj i kanë ato nga një libër që lexojnë dhe bisedojnë në lidhje, mbledhen kështu në një takim dhe bisedojnë për atë libër. Edhe këtë muaj e kanë këtë librin tim, po më vijnë mesazhe Mirela Romani i mrekullueshëm dhe më jep një kënaqësi shumë të madhe. Patjetër, patjetër. Je kapur për rolin e gruas në Maqedoni, për rolin e gruas shqiptare në Maqedoni. Mirela, ke menduar ndoshta që ti jesh pjesë edhe e këtyre jehonave të organizatave të ndryshme për të drejtat e gruas, për Djelca se cili bën punën e ti. Unë, ndoshta në një të ardhme, po dëshira më e madhe është të shkruaj. Ndoshta edhe një... Jo ti, në këtë drejtim bën punë shumë të madhe edhe me shkrime. Po, me shkrime. Po, nuk... Sepse romanin e kanë lexuar edhe burrat. Edhe, madje, burra që kanë edhe funksione. Sepse ashtu e kemi... Se cili kemi njerës që kanë në për funksione, edhe mesajin që ma kanë thënë ka qenë romani shumë i mirë. Jepet një mesazh i fuqishëm edhe për burrat që tregon se një martesë e mirë është gjithmonë midis dy njerëzve të barabartë, një burri dhe një gruaje. Kjo është një mesazh që jepet ndoshta është pak më i fshehur aty, po unë kam dëshirë të bëjmë pjesë e këtyre e i kësaj jehonës për të drejtat e gruas, po kjo është mënyra ime për të bërë pjesë. Ndoshta edhe kjo është pjesa ime, edhe e kam dëshirë këtë punën e të shkruarit, më jep një kënaqësi jashtëzakonisht të madhe dhe ndoshta në këtë drejtim do të bëj më shumë, sepse edhe romani tjetër ndoshta, mos e zbulojmë komplet, jep po të njëjtin mesazh, po në një formë shumë më të ndryshme. Ke filluar vetëm të shkruash? E kam filluar para këtij të them, po e lash këtu, po tash do ta përfundoj, sepse ai ishte një kafshat shumë e madhe për mua, kishte shumë faqe, është më i detajuar, tregoi jeta po ashtu e një vajze, por që në momentin kur lindën, dhe më thënë mënyrën se si e trajtojnë kur lindën, dhe ne grave në Maqedoni nuk është se ne trajtojnë mirë kur lindim, ta që të flasim realisht, në shkrimtarët e kemi atë qëllimin që të themi gjëra drejt edhe troqë, edhe me qëllimin për të ndryshuar, me qëllimin e mirë për të ndryshuar gjërat. Edhe ajo është shumë i detajuar, do shumë faqe, do dalë ndoshta me shumë faqe, më voluminos. Po, voluminos, edhe ndoshta unë doja që ta provoj njërë veten me një roman ndoshta më të shkurtër, pastaj ndoshta pse jo, po normalisht kërkon shumë vite dhe kërkon shumë hulumtim. Duhet të shkruhet për gjëra të vërteta, duhet të shkruhet për gjëra që kanë vlerë, edhe kjo punë zjatë. Nuk është se mund të shkruhet për një vit, për dy vite, unë për vete nuk i kuptoj atë njërës që shkruhen nga një roman për një vit, dy vite, është diçka ndoshta janë më të aftë, nuk e di, nuk dua të paragjikoj këtu, po mendoj se për të shkruar një roman kërkon shumë bagazh dhe shumë hulumtim, edhe shumë kështu t'i japish sytë kur shohësh gjëra të bukura, duhet t'i shkruash, t'i kapish ato momente të bukura, ato gjëra të bukura që na ndodhin. Mirela, po kënaqesh tani me suksesin e librit, sepse ke marrë mjaft komente pozitive nga gjithë lexuesit e tu. Unë besoj që ti jo vetëm shkruan, vazhdon dhe të lexosh apo jo? Pa tjetër që vazhdojmë të ledzojmë,
Po, unë kam një... një kështu, e kam marrë nga një roman, kur lexo shumë edhe i kapish ato gjërat më të bukura. Edhe një është një personazh i Haruki Murakamit, është një shkrimtar japonez. Edhe ai lexonte vetëm ato libra të shkrimtarëve që kishin 30 vite që kishin vdekur. Do të thënë kur libri jeton, mbas vdekjes së shkrimtarit, ajo tregon që libri është i mirë, që libri ka vlerë. Edhe unë u kapa mbas atij personazhi, më pëlqeu ajo si ide, edhe i lexoj thjesht shkrimtarët klasikët, mund të themi nobelistët gjithashtu, edhe ata që mbijeton libri 30 vite mbas i kanë vdekur. po nuk gaboj ashtu, se edhe si e lexove ti atë pjesën e ditarit, e thash që ka edhe libra të këqij. Tash çdo kush mund të shkruan libra, edhe nuk është se është çdo libër i mirë. Po mendoj se dikush edhe mund të të surprizoj, prandaj nuk është ide e keqe kur je këtu në një moshë pak më që mund ta kuptosh se një libër është i mirë ose s'është i mirë, të gjesh edhe diçka të re sepse të surprizon të një shkrimtar ndoshta edhe që nuk ka emër, po të jep diçka shumë të bukur, një mësim shumë të vlefshëm për jetën, dhe kjo është diçka e mirë mendoj për lexuesin. Po, Mirela, unë vërtet u kënaqa me bisedën tënde në studio këtu për ta ofruar deri tek shikuesit e emisionit Glamour. Unë besoj që takimin tonë të radhës do ta bëjmë te romani tjetër, por kohë e gjatë. Nuk i di, Dielza, ndoshta mund të del më shkurt, ndoshta mund të del një dramë para romanit, asnjëherë nuk i diet, neve mund të na vjen inspirimi në çdo moment, edhe kështu që nuk e diet. Po, sido që të jetë çdo takim është i mirë se ardhur dhe lëvizje. Sigurisht kur flet për gjëra të bukura, po gjëra me vlerë, po. Shumë suksese, Mirela. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Miq, kemi përfunduar këtu për t'u ritakuar të dielën e ardhshme.